Mirë mëngjesi të gjithëve. Sot tek ne është shumë ftohtë. E gjitha ajo bora që ra është kthyer në akull dhe është ngric. Si ju duk video që postova dje? Video të tjera do të vinë patjetër, do të tregoj me detaje dhe çfarë po bëj tani. Megjithatë, unë tani jam duke shkuar për në post. Kam një pako këtu. Ta postoj sepse po mundohem që të gjitha objektet që mua nuk më duhen t'i shes ato nëpërmjet aplikacioneve të ndryshme që ekzistojnë këtu, siç është për shembull Vinted ose eBay Kleinanzeigen, për të gjithë ata persona, për shembull, që sapo kanë ardhur dhe nuk duan të shpenzojnë shumë si fillim, këto janë sugjerime shumë të mira, sepse ti mund t'i blesh ato me pak para. Pra, janë të përdorura ose ndoshta edhe pak të përdorura ose të reja dhe të ndihmojnë shumë realisht që mos të shpenzosh shumë. I sugjeroj, domethënë. Ju uroj një ditë të bukur. Faleminderit që më ndiqni, jam shumë e lumtur sinqerisht, sepse më shtyni që të vazhdoj të bëj video të tjera.